Eli i pianos i gjatë 50 cm peshon 10 gram dhe është përforcuar me intensitet 800 newtona. Frekuenca themelore me të cilën dridhet Eli është nën A 20 Hz, nën B 40 Hz, nën C 100 Hz, nën D 200 Hz apo nën E 440 Hz. Zgjidhje e kësaj detyres do të jetë. Në fillim, do të nxjerrim të dhënat e kësaj detyre. Teli thamë është i gjatë 50 cm, shkruajmë L barazë 50 cm, masa e telit është 10 gram, intensiteti i forcës që është përforcuar teli është 800 newton dhe kërkohet të gjejmë frekuencën të cilën e shkruajmë me F apo me shkronjën greke ni. Në fillim të dhënat do t'i kthejmë në një si ndërkombëtare. Një si ndërkombëtare e gjatësisë është metri, prandaj centimetra do t'i kthejmë në metra, 50 herë, centi do të thotë 0.01 dhe shkruajmë një si në metër, 10 me 10 thjeshtohet, shumëzojmë 5 herë 1, 5, 5 herë 0, 0. Presje dhëtore 0.5 dhe një si a metër. Një si ndërkombëtare masës është kilogrami, ndërkaq këtu është dhënë masa në gram. Prandaj gram do t'i kthejmë në kilogram. Shkruajmë 10 herë, grami është 1000 herë më i vogël se kilogrami, që shkruajmë 0.001 kilogram, edhe këtu mund të thjeshtojmë 10 me 10, dhe kur shumëzohet ky numër del 0.01 kilogram. Forca është dhënë 800 newton dhe njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni. Tani do të shkruajmë formulën me të cilën llogaritëm frekuencën themelore, që është e barabart me vija thyesore, forca thyë për raportin e masës për gjatësi, mi, dhe kretë kjo thyë për 2 herë l. Pra kjo është formula me të cilën e logaritëm frekuencën themelore. Dhe para se ta përdorim këtë formulë, së pari e vërtetojmë se a do të jep njësin hertz. Vija thyesore, rënja katrore. Njësia ndërkombëtare e forcës është newtoni, ndërkaq njësia ndërkombëtare e raportit të masës me gjatësi është kilogram thyë për metër. Dyshi nuk ka njësi, ndërkaq gjatësia ka njësi në metër. Këtë do të fillojmë të rregullojmë, vija thyesore, rënja katrore. Tu kemi një thyës të dëfesht, ku thysa kryesore është kjo nër Newton, pranda Newton e ka një emërues një, dhe shumëzohen tjashmet me tjashme, kemi Newton herë meter, thyë për kilogram herë një është kilogram, dhe thyë për meter krejt kjo. Barazime, vija thyesore, rënja katrore, tani Newtonin, dim se mund të shkruajmë si kilogram herë meter për sekund katror. Pra vend të Newtonit mund shkruajmë kilogram herë meter thyë për sekund në katror, herë meter thyë për kilogram. Do të zgjatëm rënjën katrore dhe thyë për meter. Kilogram me kilogram mund të thjeshtohet, barazi, vija thyesore, rënja katrore, ndërkaq këtu mund të shkruajmë meter herë meter është meter katror, thyë për sekund katror, që krejt të mund të shkruajmë si meter thyë për sekund, krejt kjo në katror, që i vjen metri katror, sekundi katror, thyë për meter. Tani, katrorin me rënjë katrore e thjeshtojmë, barazi, kemi meter thyë për sekund, thyë për meter. Këtu është një emërues një, thysën e dëfesht e kthejmë në thyës të thjesht, meter herë një është meter, meter herë sekund është meter herë sekund, pra meter herë një mund të shkruaj meter herë një, barazi, meter me meter thjeshtohet, ndërkaq një thyë për sekund është herc, dhe u vërtetu se formula është mirë. Provoni tani ta zgjidhni këtë detyrë me qenë se e vërtetuam dhe ne në pjesën e dytë bashkarisht do të provojmë se si është zgjidh kjo detyrë. Unë shpresoj se detyrën e keni
zgjidh, por megjithatë edhe unë do ta punoj në mënyrë që ju ta krahasoni se a keni ardhur mirë deri te rezultati i detyrës. Pra pjesën e parë pam se është dhënë teksti i detyrës, teli pianos i cili supozuam se është i gjatë 50 cm dhe ka një masë prej 10 gramëve, është i përforcuar me një intensitet prej 800 newtona. Kërkohet të gjejmë frekuencën themelore e cila do të jetë 20 Hz, 40 Hz, 100 Hz, 200 Hz apo 440 Hz. Të dhënat i shkruam gjatësin 50 cm që shëndruam në metra, masën nga gramet në kilogram, forca ishte në newton, ndërkaq frekuenca themelore kërkohet dhe thamë se formula me të cilën logaritet frekuenca themelore është e barabart me rënjen katrore forca thyë për raportin e masës për gjatësi e kretë kjo thyë për 2 herë L. E vërtetum këtë formulë dhe njësia doli se është herc, gjë që mbeti që ju të vazhdoni pjesën tjetër ku frekuenca është e barabart me rënja katrore e forcës thyë për raportin e masës për gjatësi thyë për 2 L. Tani do të bëjmë zëvendësimet, me që rastë kemi këtu një zëvendësim të cilin mund të bëjmë raportin e masës për gjatësi, pra shkruajmë masa thyë për gjatësin, ka njësin, njësia masës kilogram, njësia gjatësis meter, është ky koeficienti i cili paraqet këtë raport të masës me gjatësin. Dhe në qovë se në këtë formulë e bëjmë këtë zavendësim, që sigurisht jo këtë e keni arrit të bëni, atëhere forca thyë për koeficienti apo raporti i masës me gjatësin, tani do të shkruhet më thyë për L dhe poshtë kemi thyë për 2 herë L. Barazi, dhia thesore, rënja katrore dhe këtu kemi një thyës të dëfesht të cilin do të kthejmë në thyës të thjesht. Dhia kryesore e thyësës është kjo, ku forca ka një emërues ne, prandaj shumëzohen tjashmet me tjashme, forca herë gjatësia L, thyë për M herë një është M dhe këtë kemi në emërues krejt kemi 2 herë L. Tash do të bëjmë zëvendësimet, pra shkruajmë vijën thesore dhe do të kemi forcën patëm 800 newton. Shkruajmë pra forcën 800 newton, gjatësin e patëm 50 cm që e kthyem në metra ishte 0.5 metra dhe masën prej 10 gramëve kur e kthyem në kilogram është 0.01 kg, shkruajmë pra masën 0.01 kg, ndërkaq në emërues të krejtë sa e kemi 2 herë gjatësinë e telit 0.5 metra. Pas të gjitha kalkulimeve që janë bërë dhe rënjes katrore, rezultati del 200 Hz. Pra rezultati është 200 Hz dhe do të kthehemi te opsionet të cilat janë dhënë. Kemi opsionin 9D që është 200 Hz. Prandaj frekuenca themelore me të cilën ITEL do të drivet është 200 Hz. Teli i pianos i gjatë 500 mm ka masën 1 dekagram dhe është përforcuar me forcën 800 newton. Frekuenca themelore me të cilën ndridhet teli është nën A 20 Hz, nën B 40 Hz, nën C 100 Hz, nën D 200 Hz apo nën E 440 Hz. Të dhënat e kësaj detyre janë gjatësia e telit L e barabart me 500 mm, është masa prej 1 dekagrami, forca me intensitet 800 newton, ndërkaq kërkohet frekuenca themelore me të cilën ITEL bën dridhje. Në këtë detyrë, së pari të dhënat do t'i thejmë në një sindër kombëtare, të ishte gjatësia telit 500 mm, prandaj milimetrat dohet t'i kthejmë në
metra, kemi 500 here, mili do të thot 0.001, ndërka që njësia meter përshkruhet, të 2.0 me 2.0 mund të thjeshtohen, dhe kemi 5 here 1, 5, 5 here 0, 0, të vjen presja datore dhe njësia meter. 1 dekagram i ka 10 gram, prandaj gramt do t'i kthejmë në kilogram dhe shkruajmë 10 herë. Grami është 1000 herë më i vogël se kilogrami. Shkruajmë 0.001 kilogram. Pjeshtojmë 1 0 me 1 0 dhe këtu kemi 1 herë 1, 1, 1 herë 0, 0, 1 herë 0, 0. Tu vjen presja dhëtore se janë 2 shifra mas presjes dhëtore dhe njësia kilogram. Frekuenca themelore me të cilën do të llogaritet është e barabartë me vija thesore, rënja katrore, raporti në mes të frekuencës dhe raportit tjetër në mes të masës për gjatësi që shkruhet me mi, thyë për 2L. Kjo është formula me të cilën llogaritet frekuenca themelore, ndërkaq dim se frekuenca njësi ndërkombëtare e ka hercin. Kështu që kur të vërtetohet kjo formulë, njësia duhet të dalë herc. Raportin në mes të masës me gjatësin e shkruajmë si m thyë për l. Pra kjo është raporti i masës me gjatësin dhe njësia e masës është kilogrami, ndërkaq njësia e gjatësis është metri. Në qovë se to dy zavendësime nga kjo formula 2 i sjellëm në formulën e parë, atëre themi se forca themelore është e barabart me rënjën katrore, forcën thyë për në vend të raportit të masës dhe gjatësis mund të shkruajmë drejt për së drejti m thyë për l dhe thyë për 2 herë l. Ta regulojmë pak këtë formulë, në rënjë katrore kemi një thyës të dëfesht, ku forca këtu ka një emrosni, dhe shumëzojmë tjashmet me tjashme, forca herë gjatësia, thyë për masa herë një, që është masa, dhe thyë për krejt kjo 2L. Tani do të provojmë që ta vërtetojmë se njësia duhet të del herc, kemi rënjën katrore, vija thesore, njësia ndërkombëtare e forcës është Newtoni, herë njësia ndërkombëtare e gjatësisë është metri, ndërkaq njësia ndërkombëtare e masës është kilogrami. Numri 2 nuk ka njësi, e njësia e gjatësisë është metri. Barazi, vija thesore, të njësia metr përshkruhet dhe në këtë rast mund të themi se Newtoni mund të shkruhet si kilogram herë metër thyë për sekond në katror herë njësia metër për shkruhet dhe thyë për kilogram. Tu shohëm se kilogram e kilogram thjeshtohet, ndërkaq metër herë metër mund të shkruhem si metër katror dhe do të vazhdojmë këtu, vija thysore, rënja katrore, mbesin njët, ndërkaq metrin katror, thyë për sekundin katror, mund të shkruajmë si metr thyë për sekund, krejt në katror. Thyë për metr, katrori me rënjë katrore jeshtohet, vija thysore, tu tani kemi metr thyë për sekund, thyë për metr, tu kemi një thyës të dëfesht që du të kthejmë në thyës të thjesht, metri ka emrusin një, shumëzoj metr herë një, thyë për metr herë sekond, metër me metër thjeshtohet, ndërka që një thyë për sekond është herc. E vërtetun formulën se është mirë, prandaj këtë formulë do të përdorim për të zgjidhë detyrën nga të e cila janë të dhënë për të zgjidhë këtë detyrë dhe për të vërtetuar se cili opcion është i sakt nën A, B, C, D apo E. Dhe frekuencën themelore me të cilën ndridhet teli të shohim se është nën A, B, C, D apo nën E. Të dhënat i paraqetëm dhe ato i kthyem në njësi ndërkombëtare, gjetëm formulën e frekuencës themelore dhe treguam raportin e masës dhe gjatësinë, këto i zëvendësuam dhe e vërtetuam formulën e në fund arritëm të gjejmë se ajo ka njësin herc që edhe është njësin ndërkombëtare forcës.
Me qenë se formula është vërtetu, se është mirë, atëre mund të përdorim formulën e frekuencës themelore, e cila është e barabartë me vija thysore, rënja katrore dhe patëm forca here gjatësia thyë për masën. Pra shkruajmë forca here gjatësia thyë për masën thyë për 2 here L. Pra shkruajmë 2 here L. Tani bëjmë zëvendësimet, vija thysore, rënja katrore, edhe këtu kemi vijë thysore, forca është 800 newton, pra forca 800 newton, do të kthehemi të shkruajmë 800 newton, here gjatësia e tilit ishte 500 mm, që atë kur e shëndrum në metra është 0.5 metra, shkruajmë 0.5 metra, pastaj masa e tilit ishte 1 dekagram, dhe kur e kthejmë në kilogram është 0.01 kg, pra shkruajmë 0.01 kg, po është kemi 2 herë gjatësia tilit 0.5 metra. Barazi, vija thysore, rënja katrore, edhe këtu kemi vijë thysore. 800 herë 0.5, të mund të thjeshtojmë një 0 me një 0, 8 herë 5 është 40, edhe një 0 shkruajmë 400, nërkaq një sin mund të shkruajmë kilogram herë metrë për sekund 4 orë, kilogram herë metrë thy për sekund 4 orë, herë metrë, thy për 0.01, apo këtë mund të shkruajmë edhe si 1 thy për 100 kilogram. Kilogram e kilogram thjeshtohet, ndërka që tu kemi 2 herë 0.5 është 1 meter, du të zgjatëm rënjë katrore dhe vijë thysore, e regulojna matematikisht, pastaj do të kemi barazë, shohëm se kretë kjo shprehje, thy për ne është ajo shprehje, por me gjitha të përshkak njësis, ne do të arruajmë atë një meter, tu kemi një thyës të dëfesht, që do të kthejmë në thyës të thjesht, kemi rënja katrore, 400 herë 100, pra shkruajmë 400, edhe 20, është 40.000, thy për 1, njësia, kilogram me kilogram është thjeshtu, dërka që kjo mund të shkruhet si meter në 4 orë thy për sekund në 4 orë. Barazi, rënja 4 ore është për krejt këtë shprehje. Rënja 4 ore e numrit 40.000 është 200. Rënja 4 ore e numrit 40.000 është 200. Ndërka që shprehja tjetër mund të thjeshtohet 4 ore me rënjë dhe 4 ore tjetër me rënjë, mbetet njësia meter thy për sekund, thy për 1 meter, edhe kjo mund të themi kuadrusin 1, 200 thy për 1 është 200, meter herë 1 është meter herë 1, sekund herë meter apo meter herë sekund shkruajmë, meter me meter thjeshtohet, e 1 thy për sekund është hertz, dhe kemi 200 hertz. Pra, frekuenca është 200 hertz, dhe do të kthehemi te opsionet që janë dhënë, a kemi ndonjë prej opcionet që ka lirën 200 Hz. Dhe pikri shohim se 200 Hz është opcioni nën D që është dhënë si zgjidhje alternative nga A, B, C, D dhe E, kështu që opcioni nën D është i sakt, që do të thotë se frekuenca themelore qenë ka 200 Hz. Teli i pianos jep zërin me frekuencë 65 Hz. Nëse teli ka gjatësi 2 metra dhe masa e ati teli për njësi të gjatësis është 5 gram për meter, qëpar është forca e aplikuar në tel? Opcionet janë nën A 168 N, B 84 N, C 1300 N, D 677 N, apo nën E 338 N. Pra, njën nga këto opcione është i sakt, që në fond do të shohim se sa ka qenë forca e aplikuar në tel në rastin kur ai ka dhënë një zë me frekuencë 65 Hz, teli është i gjatë 2 metra, ndërka që njësia për gjatësi është 5 gram për meter dhe kërkohet forca e aplikuar në tel. Të dhënat do të nxjerrim nga teksti, ku shohim se frekuenca është 65 Hz,
Pastaj, gjatësia e telit të cilin do ta shënoj me L është 2 metra, raporti i masës për njësi të gjatësis që shënohet me koeficientin mi është 5 gram në metër dhe kërkohet të gjendet forca me të cilin është vepru në atë tel. Të dhënat do t'i kontrollojmë në fillim, frekuenca ka njësi në hertz dhe në hertz është dhënë, gjatësia ka njësi ndërkombëtare metrin dhe është dhënë në metër, ndërkaq raporti i masës për gjatësi është dhënë në gram për metër, që gram duhet i kthejmë në kilogram, dhe do të shkruajmë 5 herë, 1 gram kur të kthehet në kilogram është 0.001 kilogram për metër, barazi, kur shumëzohet ky numër 5 herë 5, shkruajmë 5000, 5000, 5000, 3 shifra në mas frisizatore, 1, 2, 3, të vje frisizatore dhe kilogram hyper meter. Ne do të nisemi nga formula bazë e frekuencës themelore që është e barabartë me shprehjen rënja 4 ore e forcës hyper raportin e masës për gjatësi dhe krejt kjo thypër 2 herë L. Pra kjo është formula e forcës themelore, por nga kjo formul ne duhet të gjejmë formulën e forcës. Kur vërtetojmë këtë formul, njësia duhet del hertz. Pra ndaj, para se të fillojmë të gjejmë formulën e forcës, ne do të vërtetojmë këtë formul se a do të del njësia e forcës herci dhe do të shkruajmë formulën si që thamë më lartë 2 herë L dhe barazimin në shtim klapa sepse po dojmë formulën të vërtetojmë tu ta shkemi njësin njësia e forcës është njëtone kilogram hyper njësia gjatësis meter hyper dyshi nuk ka njësi, ndërka gjatësia ka njësin meter. Barazi, të shohëm se kemi një thyës të dëfesht, të cilën do të shëndrojmë një thyës të thjesht, shëmëzojmë tjashmet me tjashme një ton herë meter, hyper kilogram herë ne, kilogram, hyper meter. Barazi, vija thysore, rënja 4 ore, edhe këtu kemi një vijë thysore, një tonin mund të shkruajmë si kilogram, herë meter thypër sekund në 4 orë, herë meter thypër kilogram, krejt kjo thypër meter. Kilogram e kilogram thjeshtohet, barazi, vija thesore, rënja 4 ore, dhe kemi meter herë meter, meter 4 orë, thypër sekund 4 orë, që mund të shkruajmë krejt të meter thypër sekund, krejt në 4 orë, thypër meter. 4 ore me rënjë 4 ore thjeshtohet, ndërkaq pas thjeshtimit do të mbetet meter thypër sekund thypër meter. Tu kemi një emërues 1, kemi tjashmet me tjashme meter herë 1 thypër meter herë sekund, meter me meter thjeshtohet, ndërkaq një thypër sekund është herc. Dhe me këtë vërtetuam se formula të cilën e shkruam forca barabartë me rënja 4 ore forca thypër raportin e masës me gjatësi thypër 2 herë L është në rregull sepse në fund doli se njësia ndërkombëtare saj është herci. Do të vazhdojmë me pjesën e dytë të kësaj detyre, ku tekstin, si që e thamë, është teli i pianos jep një zëme frekuencë 65 Hz. Ne të supozojmë se teli ka një gjatësi 2 metra, ndërkaq raporti masës për njësi gjatësis është 5 gram për meter, çfarë është forca e aplikuar në të, që i kemi opcionet A, B, C, D, apo E. Të dhënat i kontrollum dhe i kthyem në njësi ndërkombëtare, për frekuencë ishte në rregull njësia hertz, për gjatësi po ashtu njësia meter, ndërkaq raportin e masës për gjatësi gram i shëndruam në kilogram derisa metri ishte në rregull. Formulën e forcës themelore e shkruam dhe vërtetuam, por me këtë formulë nuk mund të gjejmë frekuencën themelore sepse atë e kemi 65 Hz, por na nevojitet formula e forcës që nga kjo formulë e frekuencës themelore që thamë është e barabartë me vija thesore rënja 4 ore forca thypër raportin
e masës për gjatësi, krejt kjo thyë për 2 herë l. Pra, nga kjo formulë kemi të gjejmë formulën e forcës. Për gjithë formulën e forcës, krejt këtë barazim do të shumëzojmë me 2 herë l. Shumëzojmë me 2 herë l dhe formula e frekuencës themelore, që thamë është vija thesore rreja 4 ore dhe në rrej kemi forcën thyë për raportin e masës për gjatësi, thyë për 2 l, pasit të shumëzojmë, të dyant e barazimit, kemi herë 2 herë l, dhe po ashtu në anën tjetër kemi shumëzim 2 herë l. Tu shohim se mund të thjeshtojmë 2 l me 2 l, pre nga rjedh, rraja 4 ore, forca thyë për raportin e masës për gjatësi, që është e barabart me 2 herë l herë frekuenca themelore. Tash do të ngritim në 4 orë krejt këtë barazim, me që rast kemi rënja 4 ore e forcës thyë për raportin e masës për gjatësi, krejt kjo shprejhje në 4 orë e barabart me 2 herë l herë f është krejt në 4 orë. 4 ore me rajthje shtohet, pre nga rjedh, me forca thyë për raportin e masës për gjatësi e barabart me 2 herë l herë f, frekuenca, krejt kjo në 4 orë, ndërka që tani këtë shprehje du të shumëzojmë me raportin e masës për gjatësi, me që rast kemi forca thyë për raportin e masës për gjatësi, herë raportin thyë për gjatësi, barabart me, edhe në anën tjetër do të shumëzojmë me raportin e masës për gjatësi, herë, 2 herë, l, herë, f, krejt kjo në 4 orë, këtë e bëm për ta thjeshtue raportin e masës për gjatësi, dhe tani, themi, kemi formulën përfundimtare të forcës, që është e barabart me raportin e masës për gjatësi, herë, shprehen 2 herë, l, herë, f, krejt në 4 orë. Këtë formulë do të përdorim, dhe do të bëjmë zëvendësimet. Kemi raportin e masës për gjatësi ishte 5 gram për metër, që kur e kthym në njësi të saj doli 0.005 kg për metër. Prandaj do ta shkruajmë 0.005 kg thyë për metër. Herë kemi 2 herë gjatësin e kemi 2 metra, do të shkruajmë gjatësin 2 metra, herë frekuencën e patëm 65 Hz, pra frekuencën 65 Hz dhe gjatësin 2 metra, të cilin e zëvendësuam pak më parë, tani shkruajmë frekuencën 65 Hz, krejt kjo shprehje do të jetë në 4 orë. Pas shumëzimit dhe ngritjes në 4 orë, ju do të arrini të rezultati 338 Newton. Pra, 338 Newton është rezultati përfundimtar, që do të kthehemi të opsionet A, B, C, D dhe E, e të shohim a kemi ndonjë nga këto rezultate 338 Newton, e kemi opcionin nën E, prandaj, themi se forca e aplikuar në tel që në ka 338 Newton. Teli i pianos jep zërin me frekuencë 130 Hz. Nëse ai tel ka gjatësi 1 metër dhe masën e tij për njësi të gjatësisë e ka 5 gram për metër, çfarë është forca e aplikuar në tel? Kemi opcionin nën A 168 Newtona, nën B 84 Newtona, nën C 1300 Newtona, nën D 677 Newtona, apo nën E 338 Newtona. Pra një nga këto opcione A, B, C, D ose E është i sakt. Në fillim, do të nxjerrim të dhënat, frekuenca, shohim se është 130 Hz, e shkruajmë pra frekuencën 130 Hz, gjatësin e telit që e shënojmë me L dhe është 1 meter, pastaj kemi raportin e masës për gjatësi që e shkruajmë me mi, e
barabart me ishte 5 gram në meter, shkruajmë 5 gram në meter, ndërkaq kërkohet të gjindet forca e cila përdoret mbi atë tel. Të dhenat i kontrollojmë frekuenca ka 100 Hz, është mirë, njësia ndërkombëtare gjatësisë është meter, që është dhënë poshtë në metra, ndërkaq raporti masës ndaj gjatësisë duhet të kthehen gram në kilogram dhe këtu kemi 5 herë grami është 1 thyë për 1000 apo 0.001 kilogram mbi meter dhe kur shumëzohet ky numër është 0.005 njësia kilogram për meter. Ne nisemi nga formula e frekuencës themelore që është e barabart me vija thesore, rënja katrore, forca thyë për koeficientin që paraqet raportin e masës për gjatësi, thyë për 2L. Kjo është formula e frekuencës themelore që për njësi duhet të ketë hercin. Do ta vërtetojmë këtë formulë ku mund ta shkruajmë edhe një herë, frekuenca themelore, vija thesore, rënja katrore dhe këtu kemi njësi ndërkombëtare të forcës Newtoni, dhe kaq njësinë e raportit të masës me gjatësinë e kemi kilogram thyë për meter. Njësia për gjatësi është metri, ndërkaq numri 2 nuk ka njësi. Vazhdojmë tani bara Z, vija thesore. Tu kemi një thyës të dyfisht, të cilën do ta kthejmë në thyës të thjesht, shumëzojmë tjashtmet me tjashtme Newton herë meter, thyë për kilogram herë ne që është kilogram, dhe thyë për meter bara Z, vija thesore. Rënja katrore, edhe këtu kemi një vijë thesore, Newtonin e dim se mund të ashtruem si kilogram herë meter thyë për sekund katror, këtë e dim nga formula forces që është e barabart me masën herë nëzitimin, kure kemi vërtetu këtë formul, njësia masës kilogrami herë njësia nëzitimit meter për sekund në katror, e kilogram herë meter për sekund katror është Newton. Pra për këtë mund të vërtetojmë se njësia forces është Newtoni, dhe kur do që kemi të shkruar Newton, mund të shkruim edhe kilogram herë meter për sekund në katror, herë metri, thyë për kilogram, krejt kjo thyë për meter. Kilogram me kilogramin pjeshtohet, barazi, vija thesore, dhe meter herë meter mund të shkruajmë si meter në 4 orë, rënjën 4 orë nuk do të harrojmë, dhe thyë për sekund 4 orë. Kështu që mund të shkruajmë meter thyë për sekund krejt në 4 orë. 4 orë vlen edhe për meter, edhe për sekund, thyë për meter, 4 orin me rënjë 4 orë thjeshtojmë, dhe mbetet meter thyë për sekund, thyë për meter, ky metri këtu e ka një emrues 1, që këtë pastaj mund të shkruajmë, shumëzojmë tjashmet me tjashme meter herë ne, thyë për meter herë sekund, meter me meter thjeshtohet, ndërkësh një thyë për sekund është hertz. Pomë se kjo formulë qenë ka mirë, prandaj, nga kjo formulë ne do të nisemi për të gjetë formulën e forcës, ku kemi në rënjë katrore forcën, thyë për raportin e masës për gjatësi, thyë për 2L. Pra, nga kjo formulë duhet të gjejmë formulën e forcës, që duhet të nxjerrim nga rënja katrore. Për të gjetë formulën e forcës, do të veprojmë kështu. Krejt këtë shprehje, do të shumëzojmë me 2 herë L. Me që rast kemi frekuenca herë 2 herë L, barabart, rënja katrore, forca thyë për raportin e masës për gjatësi, thyë për 2 L, herë 2 L, 2 L me 2 L thjeshtohet, prej nga rjedh, rënja katrore e forcës thyë për raportin e masës me gjatësi barabart me 2 herë L herë F. Krejt këtë shprehje do të ngritim në 4 orë për më liru prej rënjës 4 ore dhe tani do të kemi rënja 4 ore e forcës thyë për koeficientin e masës për gjatësi krejt në 4 orë barabart me kjo shprehja 2 herë L herë F do të jetë krejt në 4 orë. 4 ore me rënjë thjeshtohet dhe do të kemi forca thyë për raportin e masës për gjatësi barabart me shprehjen 2 herë L herë F gjithnjë në 4 orë.
Tani këtë shprejhje do ta shumëzojmë me raportin e masës për gjatësi dhe do të kemi forca thyë për mi herë mi barabart me edhe një herë shumëzojmë me mi dhe shprejhen dy herë lë herë fë krejtën gritëm 4 orë, thjeshtojmë raportin e masës për gjatësi, me që rast mbetet formula forca barabart me koeficientin apo raportin 2 herë lë herë fë krejtën 4 orë. Kjo është formula me të cilën logaritëm forcën dhe pare se ta përdorim këtë formulë, do të vërtetojmë pastaj të bëjmë zavendësimet. Provoni ju ta bëni vërtetimin e kësaj formule dhe zavendësimin, pastaj do të vazhdojmë me pjesën e dytë dhe ne do ta vërtetojmë dhe do të bëjmë zavendësimet. Me qenë se shkruam formulën e cila paraqet shprehjen e forcës që është e barabart me raportin e masës për gjatësi dhe shprehjen 2 herë L herë F në krejtën 4 orë, njësia duhet të del Newton. Pra para se ta përdorëm, ju thamë në pjesën e parë të kësaj detyre që këtë formulë ta vërtetoni, pastaj të bëni zëvendësimet të cilat shpresojmë se ju i keni përfunduar ato, por tani vetëm keni të krahasoni. Njësia ndërkombëtare e raportit të masës me gjatësi është kilogram thyë për metër, herë, numri 2 nuk ka njësi, ndërkaq gjatësia ka njësi në metër, herë, frekuenca ka njësi në herës, krejt kjo në 4 orë. Barazi, kilogram thyë për metër, këtu kemi tash metri në 4 orë, herë, hercin mund të shënojmë si një thyë për sekund, por kjo është shprehja në 4 orë, 4 orë nishin në 4 orë, që s'kemi nevojë ta shkruajmë se nishin në 4 orë është 1. Pastaj mund të thjeshtojmë 4 orën me metër, kështu që lirohemi prej kllapave dhe kjo shprehje mund të jetë kilogram herë, shumëzojmë numrin natyral metër herë ne është metër dhe emrusin e ruajmë thyë për sekond në 4 orë, e kilogram herë metër thyë për sekond 4 orë, si që ju thamë në pjesën e parë, që nga ligji i dytë i Newtonit është kilogram herë metër për sekond 4 orë Newton, prandaj, tu përfundojmë se kilogram herë metër për sekond 4 orë është Newton. Me qenë se formula është mirë, atëherë këtë formulë ne do ta përdorim dhe kemi forca e barabart me raportin e masës për gjatësi që shumëzon shprehja 2 herë L herë F krejtën 4 orë barabart me. Raporti i masës për gjatësi të kthehemi të të dhënat në fillim është 5 gram për meter apo 0.005 kilogram për meter. Prandaj do të shkruajmë 0.005 njësia kilogram për meter që shumëzon me 2 herë. Gjatësia ishte 1 meter, shkruajmë 1 meter, herë frekuenca ishte 130 Hz. Këta mund të vërtetojmë të dhënat, pra gjatësin dhe frekuencën, do të kthehemi, frekuenca 130 Hz dhe gjatësia 1 meter. Pra frekuenca 130 Hz dhe gjatësia 1 meter, krejt kjo shprehje në 4 orë. Barazi, këtu kemi 0.005 kg thyë për meter, këtu kemi 2 herë ne 2 metra, herë 130 hercin mund të shkruajmë si një thyë për sekund krejt në 4 orë, barazi, 0.005 kg thyë për meter. Këtë shprehjen këtu kemi 2 herë 130 është 260, pastaj meter herë 1 është meter, thyë për sekund, krejt kjo shprehje në 4 orë, shkruajmë këtu barazi 0.005 kg thyë për meter, herë 260 e ngritim në 4 orë, është 67.600 dhe kemi meter në 4 orë, thyë për sekund në 4 orë, tani këtu mund të thjeshtojmë 4 orin me meter dhe 67.600 herë 0.005, kur të shumëzojmë është 338 e kilogram herë meter thyë për sekund 4 orë
është Newton. Rezultati është 338, dhe do të kthehemi te opcionet A, B, C, D, E, të shohim se a kemi ndonjë opcion të ofruar me forcë prej 338 Newtonave. Do të shohim, dhe këtu jemi te detyra, 338 Newtona është nën E. Prandaj, forca aplikuar në tel qenë ka 338 Newtona.